Më një sahan, kini hongar dhe të vit, me u dërshke me në gjy, se jo me lu, u në knaqke, me lëngë, me rëmëdhenë. Kush kanë s'ka qëf me po mirë, pse ka hi një fargjelizie, pse ki ka, unë s'kam, qësh me alë qumë mjekë, qësh me marë porë. Ka kongë që njëherë, shumë primitivë. Por koha kënë asisoji, kej dërshiturit vogla me qërpeqë janë kongë në qëtë rrugën kryesore. Edhe sot me shku, pa morë parasysh në qëfar ka thunë në Kosovë, 100 herë kënë është ma mirë se që kënë të kjo rruga kryesore në Frizat, po jetë kënë asisoji, koha asisoji shëngu, e qashtë mirë që qërë zotit, jëmë dërtu krejtë, shqeqë. Që ka posë matë mirë atjetë? Ha? Ferizoj, që ka posë matë mirë? Matë mirë? Matë mirë ka posë që jënë konë njerëtët këtë në përpunga. Këtër sënë? Këtër sënë... Poj... Edhe dashnia ku me move, nërmjet veti. Tash kush konë s'ko qëtë me po mirë. Pse... Gjelozia, pëse ki ka, unë e s'kam, qësh mi a bu, qësh mi traftu, qësh mi a morë. Ka dhe mërëse i vjera anë, ja shëhore në ditë, po veç që të i këqyrën, qësh mi a shumë i ekshën. Po su që dashni ma shumë ka posë, pa erët? Qësh jomë, oho... Më një sahan, kine hongar dhe të vetë, me u dërshke me në gjyë, se jo me lu, u në knaqke. Me lëngë, me rëmëdhenë. A kështë pas që me kështë jatë kërë? O, së kërëje të e më kërë. Ja, kështë kërëje, jo. A përra të rëgonë? Sa të pengonë kjo që s'jemi si njerës bashkonë, që gjelëzojmë shumë kërë? Sa të pengonë kjo? Sa të bënë më një keqë? Ale koha momentalisht në Kosovë, jo Kosovë, po, gjithë kënë burë. Ka orë që kush kënë s'ka qëf me po mirë, pse ka hi një fargjelizie, pse ki ka, unë s'kam, qësh me alë qumë mjekë, qësh me marë porë, a bërnin, që kjo kretë më pytje. Po, ka dhe me më dhe në bukëtë, vjen dita që jashe harin qatina, pa ato nuk i bujnë me më, vërë qësh me orë të i të porët më shpetë, qësh me a bujnë. E ndërëm, a ke fëmijë ti? Kam. Sa fëmijë? Tre. Tre fëmijë, a jeton në jug? Ha? A jeton në jug në fëmija? Jo, dy djemë ti kam për jashtë, një kam në Angli, një në Prantë. A ju një vëllë? Edhe vajtën e kam Prantë, une veç me shuë që në shkutë. A të dimojnë? Po, ja, po musë më konë ata së qanë të honë. Allaj, po, që me bu më një që në të atërë të ndjenë, hajtë, kam i shkjetër. Jo, dhe bako aliminirët për tyne, muj, bile paravodet, dë ditë, një ditë në gjojnë, a dhe. Paravodet? Paravodet. A, paravodet. Vodja, diçka? Po. Terminit e këtum, e paravodet në gjojnë. Dhe me thonë, nuk të lojnë këshu keqë? Ja. A të respektojnë? Ja, aliminirët, për 100 herë. Ishola, të krejt dhe janë edhe të mitë. Në shmë konë që ata dreqës në hakë të në Kosovë, të 10% për bëllëtijës në kurnër ma shumë, 90% janë së kërpeshqës në zalë. Shka me bu, ka me shku. Në pole realitetin, dërsh. A për ne atë izën. Izën e ki, krasi shumë. Përshëndes, gjithë mirë.